I ndodhur vetëm 2 kilometra larg nga qyteti i Korçës, fshati Morje vuan mungesën e infrastrukturës rrugore, në të cilën prej vitesh nuk është ndërhyrë, ndërkohë që asnjëherë nuk kanë munguar premtimet për rikonstruksionin e saj. Banorët e zonës, por sidomos drejtuesit e automjeteve, çdo ditë duhet të përballen me gropat e shumta, të cilat po amortizojnë në maksimum mjetet e tyre. Situatë e shoqëruar kjo edhe me rrezikun e aksidenteve të mundshme. I lutemi kryetarit të bashkisë të verë dorë në rrugën e Mborit që ka deri ke shkolla, që ka bërë një gjendjen më katastrofike, sikur është bombarduar. Taksat i marrin, të tëra i kërkojnë, kur vjen puna rrugën nuk e rregullon asnjëri. Banorët e zonës shumë zor. Njerëz kanë thyrë kemë, o gratë kanë thyrë kemë. 10 vjetë se zë njëri me dorë. Vjen bashkia se bejmë. Vjen e komunës, u se bejt do të se ka bashkia që në shkollën borës. Qdo jamë, vetëm i ngrimat e servis. Për jamë ngrim jetet. Te me rane, këtu kotë, vetëm që hajtë me le ka futë të qepë të ikë. Dhe të qenjë, nuk për kanë të bëjmë. E shumë keqë. Ja ju e shikoni vetë, gropa nga të katarë. Po këtu njërë do e ka, ajo bashkia njërë e ka komuna, këtu nuk e merë veshë. Dhe këtu është për keqë, se këtu edhe mund të vriten. Kjo situatë ka ndikuar negativisht edhe në zhvillimin ekonomik të zonës, pasi rruga të jetë e amortizuar i ka dhënë një goditje të fortë bizneseve që operojnë në këtë zonë, duke larguar pjesën më të madhe të klientëve. Ndërkohë që as bashkia e Korçës dhe as komuna e Drenovës, e cila e ka në varësi këtë fshat, nuk ka marrë asnjë mas, qoftë edhe në mbushjen e gropave me zhavor.